rikthyer në studio. Kam në duar një revistë të re, e cila me sa duke do t'i shtohet tregut të botimeve shqiptare. Bëhet fjalë për revistën Grazia. Është një revistë italiane në fakt, është një revistë me një traditë 70 vjeçare, botuar për herë të parë në Itali në vitin 1938 dhe me sa duket në rrjetin e saj tashmë ka përfshirë edhe Shqipërinë, në rrjetin e saj të shumë shteteve pjesëmarrëse. Është numri i parë i revistës Grazia, për cilën do të na flasë sigurisht drejtoria e saj, Elda Laze, të cilën unë e kam sot të ftuar në studio. Mirë se erdhe Elda, të uroj numrin e ri, por ne fillimisht do të ndjekim spotin e realizuar nga juve vetë për ta promovuar, sepse sapo e keni lançuar këtë revistë dhe sigurisht që keni ndërtuar një fushat të mirëfillt promocionale në lidhje me revistën Grazia. E ndjekim dhe kthehemi sërish në studio. Ky është spoti i revistës Grazia, në fakt është një revistë shumë e njohur, shumë e famshme. Pavarësisht se ne për herë të parë kemi në gjuhën shqipe, po në italisht sigurisht që kemi pasur raste shumë shpesh ta shfletojmë, por shkënaqësi ta kemi tashmë edhe në gjuhën shqipe. Një sipërmarrje e re, kjo juaja, ti tashmë drejtore Elda, kështu që një sfidë jo e lehtë apo jo? Sfidë jo e lehtë, përgjegjësisht shumë e madhe, edhe e vështirë ka qenë. Të jem e sinqert, ne nuk ishim mësuar të punonim për një brend ndërkombëtar, të punonim me mënyrën e tyre të bërit gjërave. Unë e kam thënë këtë, do ta rithem gjithmonë. Neve fillimisht na është dashur nga 1 muaj, 2 muaj të merrni vesh ç'po ndodhte një herë. Si është kjo mënyrë të punuar? Pavarësisht se jeni marrë me revista për shumë vitesh, po ka një stil tjetër pune? Unë kam 10 vjet që merrem me revista. Kujtoja se jam lodhur. Unë nuk qenë kam lodhur, në të vërtet. Po, duhen si pushime ato atër, vetë? Pushime, ato janë, kur do vina, do më thënë nuk e dia, do vinë me ato kohë, sepse unë dua 3 gjatë të Grazia, po ka qenë dhe kënaqësi e madhe. Është një revistë e përmuajshme. Është e përmuajshme, po, është e përmuajshme. Në disa vende të botës është e përjavshme, sepse Grazia International Network, që nënkupton të gjitha botimet e Grazias në botë, lindi si nevoj e krijimit të një konsumatore të re revistash. Kjo konsumatore e re e donte shumë shpejt modën, nuk e donte vetëm nga një revistë mujore. Dhe pikërisht për këtë u bë një ndërthurje mes aktualitetit dhe modës, edhe ja ku lindi Grazia, duke kapur një lexues të ri, një lexuese moderne, një lexuese kurioztare, një lexuese që është e vëmendshme ndaj gjithçka që ndodh rreth saj dhe do gjithçka ta gjej brenda një reviste. Që e gjen te Grazia. Por kryesisht ama, sepse unë po t'i referojmë thjesht kopertinës, të nisim nga fotoja e parë e saj më e rëndësishme që keni zgjedhur për këtë muaj, duket është një vajzë shumë e bukur, një modele kam përshtypjen, por e pak e njohur si personazh. Mua nuk më shqetëson Cila është politika juaj në lidhje me kopertina dhe më pas sigurisht me brandin, për të ditur se çfarë do të përmbajë? Ma kam bërë shpesh këtë pyetje, shumë mbase edhe në mënyrë dashakeqe për të na marrë energjinë pozitive, nuk e kisha fjalën për ty. Por jo, gjithmonë vjen në pikpyetje, a do shesi kopertina, po pse do shesi kopertina? A nuk mund të shesi revista në fundit nga faqja e parë tek faqja e fundit? Unë mendoj që kjo është... Unë revistën do t'a blija edhe me këtë kopertinë shumë mirë dhe është foto shumë e bukur. Kështu që zdo të që pa tjetër duhet jetë një personazh i famshëm që duhet të e kuptoj, por kjo është edhe, ky është risk, pa diskutim që është risk, por më tepër se risk unë e shikoj si sfidë, që jam e sigurt që do ta superojmë. Neve kemi një lexuese që ka aq intuit për të kuptuar gjërat e mira. Unë uroj që ta kuptoj që revista nuk blihet vetëm për kopertinën, nuk blihet për një personazh, as për 5 personazhe që qarkullojnë dhe pastaj ngelemi po me ato dhe i shikojmë që lëvizin në gjitha revistat shqiptare. Kështu që unë mendoj që pavarësisht personazhit jo të njohur, ndërkohë kemi edhe aktualitet të shqiptar me personazhe shqiptare të njohura në kopertinë. Shikoni aty është Jonida Maliqi. Pra, kemi bërë një ndërthurje të këtillë që
Vizualisht, kopertina duhet jetë shumë e bukur. Njërë, sepse qëllimi i Gracias është të sjellë një kopertinë sofistikuar dhe vizualisht bukur dhe tendenca e modës të duket që në kopertinë, që të imazhi i parë. Dhe pastaj për të kuptuar brendin e revistës e kuptojnë që në kopertinë. Pse? Sepse aty shikoni edhe aktualitet të huaj, ndërkombëtar. Aty në këtë kopertinë kemi zgjedhur një shkrim mbi Kate Middleton. Ka edhe një personazh shqiptar tepër të famshëm, unë i referohem Jonida Maliqit, të jem e sinqertë është një ndër personazhet e mia të preferuara dhe mendoj që është personazh i mbar për të nisur një revistë ndërkombëtare mode. Kështu që ka një shkrim për të, me siguri, interviste, etj. Jo vetëm për të, por ka një filozofia e revistës Easy Chic. Unë e kam thënë që në editorialin tim të parë, kur moda ndërthuret me aktualitet, do me thënë është një revist mode që ka një formulë shumë interesante sepse ndërthur modën me aktualitetin. Sa e vështirë ka qenë kjo, shumë e vështirë, sepse të flasësh për aktualitet në një revist mujore, kur ke suplementet fundjavës që ta konsumojnë lajmin, ke rrjetet sociale që qarkullojnë lajmet brenda për brenda, është shumë e vërtet. Por neve në ato aktualitet që ne trajtojmë, ne shkojmë për te historisë, pra është historia pas historisë. Dhe kjo është interesante të Gracia. Që e keni një farë për mënyrë ekskluzive, mundoheni të gjeni atë që nuk e kam parë ende të tjerët, në mënyrë që ta keni vetëm juve. Dhe që tjetë aktuale për gjatë një muaj të tërë. Pa diskutim, do me thënë duhet menduar që në momentin, sepse ne vërtet dalim mirë në muaj, por neve e para dalim gati një javë për para muajit. Pra, kjo është një revist dhjetori dhe ka dalë është lançuar në datën 23 nëntor. Pra, materialet kanë filluar të shkruhen që në tetor. Më thënë, duhet kesh një aftësi shumë të madhe parashikuese që të mos t'jesh in edhe në momentin kur del revista. Punë e vështirë kjo që keni marrë përsipër, aq më tepër të mendosh, në fakt kohët e fundit, po ta vësh re, ti me siguri ke konstatuar edhe vetë. Një pjesë e mirë e revistave janë mbyllur. Sepse nuk e di, për arsye nga më të ndryshme, ndoshta mund të ketë rënë interesi, nuk e di cilat janë arsye, ndoshta s'kanë arritur do ta përballojnë konkurrencën e fortë, secila për arsye të vetat. Në këtë kohë kur le të themi ka një lloj tendence të kësaj natyre, juve sillni një brand ndërkombëtar në Shqipëri. Gjë që tregon që në një atmosferë jo shumë të favorshme, ju ndërmerrni përsipër një sfidë të kësaj natyre. Nuk e keni menduar këtë, domethënë si gjykoni këtë situatë? Shiko, mund ta shikosh në të dyja drejtimet, edhe si favor, por edhe si disfavor. Disfavorët ju i përmendët të gjitha, që kanë dalë revista, njerëzit janë skeptik, ja doli dhe një tjetër, madje ka pas dhe një koment të këtij lloji, që ja doli dhe një tjetër revistë. Po pse doli dhe një tjetër? Doli Gracia. Pse pak është kjo për tregun shqiptar? Gjitha i emër, gjitha i brend ndërkombëtar. Është bërë një punë, unë kam thënë edhe diku tjetër, nuk e mbaj mend. Kam flas kaq shumë për Gracian sa tashim duket sikur përsëris veten time dhe është kërkoj ndjes nëse mos u bëjmë merak, të kuptojmë shumë mirë. Jo, janë futur në tru njerëzve me këtë Gracia tërkohës dhe po thoja për çështjen e për t'ju rikthyer revistës. Pra, Gracia i shtohet tregut shqiptar, vjen me një garanci sepse ka pasur një sukses ndërkombëtar, ka pasur një sukses në Ballkan të padiskutueshëm, ne jemi një vend ballkanik. E kam thënë dhe diku tjetër që unë nuk jam munduar të përshtas, sepse fillimisht edhe unë për ta pasur më të lehtë jam munduar të përshtas ose tu kërkoja italianëve që të bënim diçka duke respektuar tregun. Jeni gjykos në vëzhgimin e tyre, apo jo? Çdo gjë duhet kontrolluar nga ta, sepse nga që është aq më tepër dhe fillimi për të parë që duhet të shkojë dhe le të themi për t'ju krijuar. Jo, ato kanë qenë një ndihmë e madhe, kanë qenë një shkollë në vetë. Për t'ju orientuar ashtu siç duhet, po. Dhe po thoja që nuk jam munduar të përshtas Gracian tregut shqiptar. Do mundohem që tregu shqiptar, sepse gjithçka që është e Gracia Albania është njësoj si në çdo edicion tjetër të Gracias në botë. Në fakt, po ta shikosh, duket si një revistë huaj, për një moment, thjesht janë titrat në Shqip. Do me thënë tekstet edhe titrat shkrimi. Po sepse Gracia ka një individualitet të vetin që dallohet që në kopertinë. Duket bukur. Madje edhe për kopertinën, në modela që është në kopertinë, ka një set të tërë fotosh brenda shumë interesante, duhet të jetë një modele e huaj. Është një modele huaj dhe një fotograf italian, ne kemi marrë të drejtat ekskluzive të botimit. Ne sigurisht duke qenë një brend ndërkombëtar nuk do të ngelemi vetëm te Shqipëria, e kemi rregull. Do kemi personazhe të huaj me të drejta ekskluzive të publikimit të fotove dhe të teksteve, duhet thënë dhe kjo.
një tmerr, domethënë për ta kuptuar këtë, njerëzit që janë jashtë nuk e din fare që shpenzohet shumë për të marrë një intervistë, për të marrë një kontakt me një personazh të huaj. Domethënë duhet pyetur është një radhë e gjatë njerëzish. Ndonjëherë të duhet vetëm me email nuk ja del. Mirë, atë për fat të mirë e bën kompania mëm. Kurse juve, domethënë kompanitë të tjera, kurse neve rrim tërkohës duke shkëmbeni informacionin edhe intervista dhe materialet që grumbulloni apo jo në secilin në vendin e vet për katës. Edhe për të arritur deri në mbylljen e një marrëveshje, le të themi, është një punë shumë e gjatë. Emaile, konfirmime etj. Domethënë ka një staf të madh revista Gracia? Ka një staf modest, por janë shumë profesionist. Pa të staf, Gracia nuk do ishte sot këtu. Dhe unë jam shumë e kënaqur që më në fund të ngjitëm si redaksi. Janë shumë të aftë të gjithë duke filluar që nga fotografi, tek dizajni, që dizajni është jashtëzakonisht i unik te Gracia, dallohet, domethënë ka një dinamizëm të vetën, duket sikur lëviz ajo revistë. Domethënë faqe pas faqe kur e shfleton ajo duket sikur është e çuditshme, ta krijon atë ndjesinë që sepse neve shikojmë me kujdes çdo detaj, faqe pas faqe, faqosja është e ndryshme. Kështu që vjen me një risi, le themi, kjo revistë në tregun shqiptar, është një brand ndërkombëtar, i cili, në fakt, për fatin e mirë, edhe ndoshta sigurisht që jo më kot është bërë ky bashkëpunim me Gracia, sepse është një emër shumë i njohur, edhe në Shqipëri, le të themi, pavarësisht se ka ardhur në gjuhën italiane, në gjuhën e vet, e kemi ndjekur. E kemi ndjekur edhe e njohim si revistë. Tani që vjen në Shqip, me siguri që interesi do t'jetë edhe më i madh, sepse përveç personazheve të huaj, aty sigurisht që do të kesh personazhe shqiptar, kështu që është interesante për të shfletuar kjo revistë. Ka dalë ditën e shtunë, të shtunën e kaluar. Të shtunën. Sërish e shtuna e ditëve të revistave. Të shtunave zakonisht duket sikur është bërë traditë dalja e suplementeve, revistave, edhe juve keni zgjedhur sërish të shtunën. Pse shtuna? Jo, ne nuk kemi zgjedhur të shtunën. Ne kemi zgjedhur prag fundjavë. Nuk ka rëndësi, mund të ishte edhe ditë e premte, edhe e entja është një ditë shumë e mirë. Personalisht më pëlqen shumë e entja, kështu që nuk është. E keni nxjerrë të shtunën atëherë? Po, e kemi zgjedhur të shtunën. Por jo gjithmonë do të jetë të shtunave atëherë. Do jetë një herë në muaj, do jetë pranë kësaj date 23, për efekt marketingu, mund të dali në datë 22 që mund të qelloj të muajit pasardhës, 22 në qoftë se qellon ditë e premte. Ne do mundohemi ta nxjerrim në fundjavë. Sigurisht fundjava është fundjava e revistave, kështu që s'mund të dalim neve nga rregulla. Keni filluar të punoni për numrin tjetër? Kemi filluar. Me siguri do ta presim, po do duhet kaloj pak kohë, sepse tani është momenti për të shijuar numrin e parë të revistës Gracia, të cilës ju urojmë shumë suksese. Stafit edhe pa diskutim brandit që e kemi edhe në Shqipëri këtë herë. Të falenderoj shumë Elda dhe punë të mbarë, shumë suksese. Të dashur miq, kemi mbritur edhe në fund të këtij takimi, edhe për ditën e sotme, ju uroj të gjithëve një javë të mbarë, do të takohemi së bashku nesër. Kalofshi mirë.